mirësi për shqiptarët dhe gjithë miqtë e shqiptarëve. Ju falenderoj. Tash e ftojmë për fjalën e tij kryeministrin e Republikës së Shqipërisë Zotëri Edi Rama. Të kuvendeve tona, Zoja Nikola dhe Zoti Konjufska, të nderuar deputet dhe deputetet të dy shteteve tona, i nderuar kryeministri i Kosovës, i dashur Albin, ja ku jemi të gjithë bashk, si asnjëherë më parë, 110 vite më këtej, aty momentit të historisë sonë për bashkët, kur nga çdo cep i treve shqiptare, ishin shkullur dhe vlorës të zgjedhurit e çdo nahije të katër vilajeteve të Shqipërisë asaj kohë. Si nesër, e 110 vitën parë, në Vlonë, në 1528 të vjeshtës 3, 1328, 1912, pas fjalëve që tha Zoti Kryetar Ismail Kemal Beu, me cila tregoj rrezikun e madh në cilin ndodhet Shqipëria, të gjithë delegatët me një za venduen që Shqipëria më sot të bahet në vete, e lirë, e mosvarme. Bien telat vene vin, po na tundin Shqipërin, Toskrin, Gegrin, me çdo vend, me çdo krahin, që në Shkodër, në Janin, që në Vlorë e në Prishtinë. O popoq fitoj lirin, o popoq u ngrit rrëmeti, se që tund si val deti. Po si det që vjen me val, po vjen rënd e me ngadal, e po ndjek Smail Qemal, Smail Burri i shpje në Vlorë, me flamur të kuq në dorë, me flamurin e liris, mund të thelp të Shqipëris, Shqipëri më Shqipëri, hidhe lark atë shami që të tretin në të zi në vajtim e robëri. Kështu e la të kënduar në fondin letrave Shqipe, Lazgush Poradeci atë Mohamed Mahnitës, bashkimit të gjithë Shqiptarëve. Por, me lejen tuaj, unë do të doja të sidhja sot në vëmëndje edhe një fakt që të paktën mua s'm ka rënë rasti ta them, por as kam pasur rastin ta dëgjoj të thuhet. Mbasi kjo ditë festive nuk duket e duhura për ta sjellë në vëmendje, por sot, pikërisht sot, nuk mund të lihet pa kujtuar se historia jetësore e atyre 40 firmtarve të pavarësisë përshkohet nga funde tragjike. Në kontrast ekstrem me shkëlqimin e artë të firmës tyre në deklaratën e pavarësisë. Edhe trajtimi i tyre i mëvonshëm, qoftë para dhe qoftë pas rënjes së komunizmit, është sa i përcaktuar politikisht, aq edhe i kufizuar sporadikisht. Ja le të marrim për shembull Dom Nikol Kaçorin, prelatin katolik, firmtar i pavarësisë, zonës kryeministri i parë i Shqipërisë në qeverinë e Ismail Qemalit. Ai vdiq në ekzil, pasi Haxhi Qamili i dogji qelën dhe ja bëri shkrumbe i të gjithë bibliotekën. Apo Haxhive Bi Dibrën, tjetër firmtar i pavarësisë, kryetari i parë i komunitetit musliman të Shqipërisë, i cili në kuvendin e Vlorës u shpre për një njësimin kombëtar, sepse, tha ai, kristiani e muslimani janë vëllezër shqiptar dhe të pandar.
Gjorgji Karbunarën, mësuesin adetar përfaqësues i Beratit në kuvendin e Vlorës, i cili në moshë thyer u tortura mizorisht nga mercenarët e Sat Pash Toptanit, ndërsa Beratit në kuvendin e Vlorës, i cili në moshë thyer u tortura mizorisht nga mercenarët e Sat Pash Toptanit, ndërsa sigurt mos mjaftonin ato tortura, rebelët e Xhixhamilit hynë Berat, e kapën, e nxorën zvarr nëpër qytet dhe e rrahën me shkop për vdekje, po në kuptimin e vërtet fjalës. Ai nuk u ngrit më. Qazim Kokoshin, firmtarin e Vlorës, i cili pasi u arrestua nga Gestapoja dhe u internua në Itali, nuk pati një fat ndryshëm kur erdhi në Shqipëri, ku vdiq nga torturat në tutsinë komuniste. Shefjet Daiu, delegatin e Elbasanit, sekretari i kuvendit Vlorës, shkroi deklaratën e pavarësisë në osmanisht. Në 45-ën i sekuestruan pasurinë dhe në 46-ën i morën dhe jetën. Zini Abbas Kaninën, të cilin e sakatuan totalisht, edhe e lanë vdisës si qenë në burg në 1951. Gjelal Koprenskën, delegatin e Skaparit, të cilin e vranë pabesisht në 1919, jo të huve shqiptarët, apo Qemal Kara Osmanin dhe Jani Mingën, dy të tjerë firmtarë që vdiqen totalisht në vetmi dhe të rënuar në çdo aspekt pas luftës. Nuk po shtyhem më tutje me këtë fill tragjik të fundjetës së firmtarëve të pavarësisë që nga Luigi Gojakuqi, i cili edhe pse që në fakt ndër shumë të paktët që më vonë u nderuan, pasi u vrasi tradhtar po nga dora e shqiptarëve, syrgjyn gjallë dhe syrgjyn vdekur, ky vigan liberator, thot Fanoli në një poezi të jashtëzakonshme për Luigi Gojakuqin. Dhe deri tek Mitat Frashëri, me cilin ende sot, tani që flasim, shumë kush nuk arrin dot bëj paqe këtu në Shqipëri të paktën. Për t'i dhënë Cezarit ato që është Cezarit dhe për t'i lënë Zotit ato që është Zotit. Dhe po e kthej këtë flet të mendimit me mendimin se i takon nga një anë institucionet tona parlamentet dhe qeverive që të gjejë një qasje të mirë mënduar për t'i hapur rrugë vendosjes aty ku duhet shumë vonë, po më mirë vonë se kur në libra dhe në hapësira përbashkëta atyre 40 burrave pa cilët me xhelisi i historisë son nuk dihet se si do t'ishte më pas dhe bashkëtesa jonë nuk dihet se si do të vazhdonte më tutje. E duke kthyer fletën të jesotmja, lejoni të ndaj me ju bindjen se shqiptarët nuk kanë qenë kurrë më mirë në raport me të huajt. Por përsëri edhe sot unë nuk besoj se shqiptarët janë më mirë në raport me vetveten. E leti kthehemi me syrin e mendjes, jo vetëm pamjes sot me të Kosovës krahasuar me jo shumë vite më parë. Unë nuk besoj se do të ishte e ndeshme që të shtyheshin shumë e të thoshin se po ne e kishim imagjinuar që në 110 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, Kosova do të ishte e lirë, do të ishte sovrane dhe pavarësia e saj do të ishte përfundimtare. Ashtu si kundër, unë besoj se edhe njohja e saj përfundimtare do të vijë më herët se sa vonë dhe se Kosova
nuk do të pres kaq sa ka pritur qysh se ka shpallur pavarësinë për të njohur përfundimisht ndërkombëtarisht dhe për të qenë pranishme në çdo instancë të gjithë organizimit përgjithshëm të botës kunete. Nga ana tjetër, akoma më e pekshme dhe më mbreslënëse është pamja në Maqedoninë e Veriut. Shumë më vonë pas lirisë dhe pavarësinë të Kosovës, Maqedonia e Veriut, atëherë Maqedonia, ishte vëndi ku gjuha Shqipe vazhdonte të shihej si gjuha e një pale të padëshirueshme. Ishte vëndi ku flamuri shqiptar vazhdonte të shihej si një provokim. Ishte vëndi ku unë nuk besoj se janë të shumë të ata që sot mund të kenë kurajon të thonë se e dinin që në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë do të kishte Shqipen gjuhë zyrtare, do të kishte pjesëmarrjen më të lartë të shqiptarëve në qeveri dhe në institucione, e madje do të kishte edhe kryetarin e kuvendit shqiptar. Po ashtu nuk besoj se kanë qenë shumë të ata që kanë paraparë se mund të vinte dita që Malizit kishte një kryeminist shqiptar, siç e ka sot. Dhe patjetër që të drejtat e shqiptarëve në tërsi janë shumë herë më të avancuara dhe shumë herë më të pranuara si tilla se sa që kanë qenë ndonjëherë. E për të ardhur tek konkretja, marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kosovës sot nuk janë më të shkëlqyera thjesht, sepse jemi dy vende të ndara me dy shtete, por të bashkuara me një zemër. Po janë edhe produktive, më shumë se që kanë qënë kur në një herë tjetër. Dhe këtë e tregojnë faktet e prodhuara nga jo thjesht mbledhje dhe përbashkëta dhe përvitshme me dy qeverive, por nga vullneti dhe nga rritja e aftësisë jo thjesht për ta kuptuar në parim, por edhe për ta zbatuar në praktik bashkëpunimin në interes reciprok. Mjafton të shikosh të dhënat e shkëmbimeve tregtare apo lirinë e lëvizjes që deri dje dukej mision i pamundur, apo abetaren e përbashkët. Një tjetër ngjarje shumë e rëndësishme dhe shumë e vonuar, por e realizuar, apo punën e përbashkët për fjalorin enciklopedik shqiptar dhe për historinë shqiptare. Një punë e angazhuar nga dy qeverit tona dhe e marrë përsipër nga akademitë tona të shkencave, apo bashkëpunimin e përditshëm në fushën e energjisë, apo punën e nisur për të bërë realitet atë që është vepra më e madhe, besoj unë, e të ardhmes, portin dhe Hekurudhën. Për Hekurudhën kemi tani më ofertusit, një grup i gjërë, kompanish nga më të mëdhat e Europës, që kanë ofertuar për të marrë përsipër studimin e fizibilitetit të porositur nga të dyja qeveritë me vendim të përbashkët. Ndërkohë që pavarësisht të gjitha llafeve, në fillim të vitit ardhshëm ne fillojmë edhe hapim garën ndërkombëtare për portin e ri të Durrësit, i cili do të ndërtohet në Porto Romano, dhe nëse gjithçka do të shkojë sipas planit,
Në fillim të gjashmujorit të dytë të vitit të ardhshëm, ne do të jemi në kantier me portin e ri të Porto Romanos, që do tjetë një port i përbashkët, i shtrir nga Durrësi në Prishtinë dhe në Strug, me dy portet thata që do të lidhen me Hekurudh, e në ndërkohë që për Hekurudhën Durrës-Prishtinë, si që thash, tani hynë në fazën e studimit fizibilitetit, për Hekurudhën tjetër jemi në diskutime intensive me Komisionin Evropian, në bashkëpunim me qeverinë e Majdanisë Veriut. Këto janë fakte. Dhe në 12 dhjetor, unë shpresoj që kryeministri i Kosovës dhe ministrat e fushave të na bashkohen në prezantimin e madh publik të projektit përfundimtar, pasi kemi parashtruar publikisht konceptin për portin e ri. Në 12 dhjetor do të prezantojmë publikisht projektin përfundimtar të kompanisë Royal Asconic, i cili do t'i nënshtrohet garës ndërkombëtare në fillim të vitit ardhshëm dhe, siç thash, do të fillojë nga puna në fillim të gjashmujorit dytë të vitit 2023. E pra, për të mos u zgjatur, dua të rikthehem aty ku u nisa me ata cilët i hapën rrugë shumë e shumë kohën parë mundësive që ne patëm më pas. Një pjesë mundësive ne e shfrytëzuam, ne shqiptarët flas, një pjesë mundësive ne e huqëm, në një pjesë të konsiderueshme të kësaj bashkëtetës sonë në këtë që quhet trueli i Shqipërisë, ne bëmçmos, edhe vazhdojmë bëmçmos për ta penguar njëri tjetrin, herë me sukses, herë pas sukses. Por sot kjo është një ditë e mirë, është një ditë e bukur, është një ditë frymëzuese edhe për këtë pamje, e cila i ka mbledhur të gjithë bashkë, pavarësisht nëse do donin apo s'do donin ta pranojnë njëri tjetrin qoftë edhe në një mahall në jetën e përditshme. Dy emra do të sjell këtu në vëmendje, pa të cilët nuk mund të kuptohet dot as ardha deri këtë ditë dhe as vazhdimësia për të kësaj dite. Liria Demokratike e Kosovës dhe Ushtria Shqiptare e Kosovës. Dhe të dyja këto natyrisht lidhen me Ibrahim Rugovën, një i munguar i madh sot, pasi u nda nga jeta para kohe, por me mision të kryer, dhe Hashim Thaçi, një tjetër i munguar i madh sot në këtë sallë, i cili është ndarë prej nesh përkohësisht me një mision që vazhdon. Shumë faleminderit. Zotrinj, deputet, në emrin tuaj, më lejoni që të falenderoj së pari kryetarën e kuvendit Lindita Nikola, por edhe gjithë juve që jeni angazhuar që kjo mbledhje e përbashkët mundësohet, po ashtu që me përshëndetjet dhe diskutimet e juaja i dhatë edhe kësaj mbledhje kuptim.